Po shoqëroni me 21 grad është qasti për të filluar bisedën këtu në studio me këngëtarin e njohur për ju, të dashur ma mërmendja, por edhe kolegun ton të mirë këtu në Radio Televizionin 21. Visar Peja është këtu në 21 grad. Visar, mirë se erdhe. Mirë se u gjej, Lojik, faleminderit për ftesën. Unë e kisha pas dëshirë fillimisht të përshëndes shikust edhe për koincidencë sonte parë se kishuan telefon 23 gradish. Kështu që ju kena afru edhe titullit e misionit 21 dhe 23. Mirë. Dinës, një falenderim që na kaftu. A kisha pas dëshirë që edhe fillimisht Sarës të uroj suksese në karrierë, edhe mua më thonë që shumë më pëlqej të kënu, po sigurisht që e kam susin e mirë edhe gjavitin ku e ka afer, edhe plus print, një muzician që më të vërtet është shumë i njohur edhe shumë i mirë, e kisha përshëndet gazemra, edhe i kisha dëshuruar shëndet edhe jetë. Sara do të na këndoj përsëri. Faleminderit edhe unë për kohën e qendave të tjeshmeni. Po dal nga dal do bëhet edhe 21 gradë gjatë emisionit. Jam i sigurt si do shkojë biseda. Mansi ja kena përshtat. Pisar, një pyetje kështu. Për nga ideja për të marrë me muzikë? S'ka pas nevojë me lind ideja hiç, se nuk i pas ka me ik. Më thonë drejtën, si familje, sigurisht edhe një intervizat e majhshme edhe babit tonat e kena cek që këndojmë bukur shumë brezat, të njës prej gjyshit, bëbës mus, mandej aqt, po prej aqtve dhe babi dhe më thonë babi o kuna që ka vazhdu, edhe mandej trashëgjim të ashtë e babit edhe plus është edhe Leonardi, dhe Leagjës është, Leagjës Smajlë, edhe i këndën, dhe më thonë, muzika në familjen tonë s'ka pas lidhe me ide. Unë edhe me një intervistu të ju, pa ta thonë që nëse në gjak ki leukocite, eritrocite, të peja t'i ki edhe muzikocitet, kështu që ato kemi në gjak edhe ma mërmenja që kontakti për ditë shumë muziken, plus se kishim babi një emën që më të vërtet ishte edhe i kërkun, ishte edhe gjithmonë në atë pjedestalin e ti, më isha me dalë në ashtë edhe roba qeps, po më të mdoket që muzika nuk kishe kamik. Ska pas, do me thonë do një variant tjetër të mundshëm asë njëherë. Nëse kisha ndëgju babin, nëse kisha ndëgju babin edhe në anën, për ndërit, unë me sigoj që kisha me qenë profesionist me një lami, edhe doktori ka qenë opcion, po une, si i e kumë pas qef shumë arkitekturën, edhe mi pandëgju ata, shka nuk ishkon edhe keqën, ashta, isha kon njëherë profesionist në atë fush, ma ndek isha pas hobi, po prapë se prapë une muzikin gjithmonë një mundu me majtë si hobi, edhe pse jo në ato lamit të cilat kanë qenë preferune, une gjithmonë thëmë e kom kry një fakultet ekonomik, me të cilën diplomë une nuk jem hikurën punë, a punoj prej 99-tës. Kjo është e farë, ka të qëtë jeta, ka të përcil jeta, dhe tash, masi që mbo vetë prindë, kër ju flasë vajzave, shotave, kër ju flasë për rëndësinë e shkollës, gjithmonë ju cekë edhe këto që shkollën është mirë me kry, po më smanoni që që aty keni me përfundu, se keni njëri në shpi që ka kry shkollë për krejtë që të rëgjo, edhe ka përfundu krejtë që të rëka. Kështu që unë përfundova në muzikë si, ndoshta si obligim shpirtënor që e kishim në shpi aty, po të njëjtën kohë unë e kom bo dhe punë tjera. Prej mas luftës kam punu në kombët bashkume, kam punu në organizata humanitare, më ndej pa ta përfundu me një projekt danez, ku unë jam koordinator për Kosovë, edhe sot asaj dite, do më thonë, kështu që prapë se prapë i bjen që muziken me pas hobi. E kom pa në dëgju me një intervjist njerë, kanë pa thonë hobi profitabil. Kështu që nuk është keqë, që përfundova këtu. Në është asë gata. Jo, jo, asë se. Ne deshëm që juftojmë dje e hën, po dje ditë pazarin, Gjakovë, e lëmë. Ditë pazarin, dje në Gjakovë, tha Lëriko, tha jo, tha talim të martë. E kryër pazarin, në masë në i vijë. E vërtet, e vërtet. A e din ditët e pazarit, e kemë su dhe për qytete tjera, apo? Sigurisht që po, po kjo dita pazarit e kësha lidh me një, se më të vërtet nuk e kom mëndu në hajnë njetë që bona moderator, asë në mendën e kom ka shku, për pësë një ditë e mëndajsha vetën, ku e më konë djali ri, o konë një serial
me Jack Killian. Edhe ai ka qenë një serial shumë interesant që unë e kom përcel me andje, edhe ka qenë serial i ngjarje krimi, ku Jack Killian ka qenë moderator në radio, e ka pas një emision të natës, edhe diqysh në atë ku ku e shisha, edhe ku në dhe detektiv faktikisht, ku e shisha si i rije, shisha vetën pak si Jack Killian, po ma shumë në radio, jo në njekjet krimit, po ku bëdu me e qitë? Ai në gjithë fund të misionit në radio, kur e kryke, theke Good Night America, wherever you are. Edhe me qëta në alke serialin. E me një farë mënyrë, kjo nes, dita honë, dita pazojtë në Gjakov, metë si një shaj i qati serialit, që tashti më besot zotit të ndodhë ka njëherë që në përgatitit të misionit dhe harrej. Po, duke falendru Benit që kemi në regji dhe Milotit, ata gjithse si më këfajnë ja, se kja rrumë thonë që nesë dita hone, ta shti një farë mënyrë o bosin një logo e emisionit kjo, nesë dita hone, dita pazari. Do të më vazhdimisht e... Pytja radhës ishte kjo, pse pikërish në njështë një... Në qefe kjo dynja, dita pazari. Që a lidhë muziken e emisionin kushtuar muzikës, artit muzikor, artist dhe ma elitar, dita pazari të nesër në Gjakovë. Unë e vipi Gjakovës. Edhe kam pas raste që më kanë thonë fort pi përmend Gjakovën. Nuk mundemi ne. Jo, ishte diçka që kur më patë thonë një mësafir, thash po nuk jam i Parizit, thash jam i Gjakovës. Kështu që unë nëse se përmend i Gjakovën, nuk mundemi përmend Parizin. Mirë po, kjo ka lindë vetë vetiu, të njësë për jasaj që nasi në Gjakovë që jemi konë, me të vërtet, kur u konë e dilja, gjithmonë të honën ja kemi njësë me pazar. Edhe unë e kumë pas fatin, ku kemi banu, në qashrit vogël, kemi pas pazarin shumë afer, veç që në rranë të porzit në mazgjahit, edhe hinë pazar. Edhe o konë një legjende, një Gjakovarit, i cili ka shku më ula të honëve, parësuj së dita pazarit në Gjakove, bëhet guzh, unë e shkoj të honëve më ula, edhe që aty ishte mëndimi, mi pa e lash me... Më starojmë që ne sot dita unë, nëse u përshtatë keme të dilën. Edhe muna mi u thonë që shumë mesazha ku marë, si do mos prej Anës Ravecit, edhe prej Gjakovarve që janë në diaspor. Po më nëjë Gjakovarë që janë pak matë vjetër, se nuk e keni idenë sa njëri më thirë, edhe mua betë e si për pa ma përmenë të që ata një e një fa nëstalgjie. A Ravecioni, kur më patë thirë, më patë thonë, tha, neve në ka shku jeta, të thonë, se Rao Vecion mi disë prejzajnë të dhe Gjakovës, edhe Rao Vecion t'jen punëtor shumë të mdhaj. Shumë të mdhaj. Edhe gjatë ditëve të hona, ta e ka nërë mi shqit produktet e veta atë të pazarit. Edhe thët neve në ka shkujet atë të thonë, nësë jena në Gjakovë honet të mërkuar në prejzajnë, se i ka njek dytë pazarat. Kështu që kjo met një farë, që më thonë, një farë logo e emisioni, një farë brendi o bo që dita honë edhe shumë ma përmemi. Për Prizrenin e Mërkurën, nuk e kam ditë në sova tash. Pej është të shtuna, i di që të edhe me tjera. E martja o kam ikë. Ku është e martja ditë pazari? Prishtin ku ka përshe, Prishtin është. E në Suarek, Moskov, Shrakesh dhe Tajten. Po kështu që gjdo grup që po vinë, po mi të regojnë këto, po mi të regojnë. Shumë e veçanë, shihe, se si diskutohet për ditët e pazarit, në mazë gjërë në shoqëri, përshkak se përmend në emision, vetëm shkara zinë për mbyllet e misionit. Edhe ajo nuk ka qenë në misionit e parë, për emisionit dytë e kom njësë, që nesë dita honë, dita pazarit, në Gjakovë, me filloj me dishka. Edhe me ne me Lorikën në mungon diqka e tilë, po ne qdo ditë po e kemi emisionin kështë që, po merim e me atë temperaturën vazhdimisht me Lorikën, po e kemi ndo një shprejhe që ta karakterizit. Nesë e u kështë mujtë honë, po që janisë si me thonë erën të Gjakovës, pazarit, pazarit. Kërë përdu mi o thonë natën e mirë, përdu thëmë, zakonishë kërë përë shtune, përdu thëmë edhe pëse njësë nuk kërë hone natën e mirë. Natën e mirë dhe shonë të. Visar edhe emisioni po të esim javë mbarë, është i ndjekur, i pëlqyër shumë nga shikus, po a më mirë po duke si këngëtar ose si prezentus? A di që është din, e thash edhe në fillim, edhe e kësha posë edhe kom obligim dhe më thonë me përshëndet Gjerin ku dhe që është, se një farë mënyrë Gjeri është ai zbulu si visarit. Nuk e kom mëndu një jetë që unë e dalë edhe maj show televiziv. E aqë ma pak që kjo show televiziv mi martë o për masa.
tash pe iki pak modestis. Po, po. Po, unë i falendroj shikus për këtë punë që më të vërtetëm kanë pranu. Edhe mu si visaj edhe misionin, konceptin e misionit si emision. Nuk e kom mënu kur, edhe. Po për më thonë që s'pon pëlqen, tash, mund avesh më rajt, se pon pëlqen shumë, edhe pozicionim, po edhe ai mesajë që për cilë me emision, më thonë drejten, po në fund fundit, nëse më thu ku jam marat, unë jam marat me mikrofon. Dorën zemër, që aty jam ai visori, edhe pse në emision, po pëlqejet visori si personalitet qysh po reflekton. Tash, pra po thëm, t'i bje më folë fër vetin, ashtë ta kishin mujtë më folë njerëzit që më njojnë, po unë e në emision jam qaj që jam edhe në kafe, qaj që jam edhe në dramë, në teatr, qaj që jam në ekspozit, qaj që jam me vajza, qaj që jam të pritë të shkolla për marë qikat ku t'arëshojnë mësimin. Natyrshmëria. Do më thonë natyrshmëria. Edhe njona prej gjonave që nështë ta kësha për men, ishte një ditë bashkë të ditë të fundit, isha tu shku për me një vizitë një shok, edhe ma afrohet një kalimtar. Ishte në moshë dhe tha, muna me t'u bashkan gjitë. Një isu, unë jaftumë, dhe ta më në puna, thash, vështë ashtë ka dhe që unë e dej në sheshko në punë, thash të që adi mës t'i bje që pët iki. Jo e tha, ishë më stanin. Edhe njona prej levdata që mi jepke, mu më pëlqej ku më tha, unë e ty po t'marë vesh, kur për folë. Tha, kur për folë ti në emisionën, ty po t'marë vesh. E unë e përkesh e thash faliminerës prej njështë të njështë, thash nuk ma kanë prejkë dialektin. Se nëse më kishë është ti me folë gjuhë letrarë, na dhe, dim gjuhë letrarë, nuk e dhe shkasi, po nuk jam une. Kështu që edhe kjo është një falendrim për njështë të njështë që mi kanë lonë durë të lira që edhe gjuhën që une e përdori, mos me qenë pëngjesë të televizionit. E aj më ndem për më thëtë që kjo është njone a prej arsyve dhe pëse të për cilë e thasë e shumë i kuptushëm, edhe që ato që e thu nuk e pështel me filozofi. Atë e di fort, jam i vedishëm se kom qef mi ikë pak asaj ati mua beti pak me filozofina, me krypna, me vegetna, jo. Të kom thirë në mision, ki pranu marë fajmderit, hajde tash i të flasim, po. Edhe gjithmonë për mua është ajo përgatitja për emisionit, veç pyetja e parë. E në pyetjet e parë koncentrona shumë, pyetjet tjera vinë rrjedh e muhabetit. Për një arsye se kam mysafir që më pyesin cilat janë pyetjet, për nga vetë natyra në çdo intervistë që jam shku kurrë se kam vetë shaki më vet, kurrë njët. Edhe nëse më kanë thonë, a ki diçka që zdonë, jo, pse, pse dush me pasë, shka do që ki, ato e në gjana që janë të jetës, edhe gjithkush balafaqot, nuk kam nevoj me bo fasada këtu. Edhe me mysafir kur kem kontaktet, kanë dëshirë sigurisht që mu taku, edhe unë e kam dëshirë mu taku, cilat janë pyetjet, veç keshi edhe thëmë, pa më vja kesh, po nuk di as vetë. Ama aty kena me folë, ato e di. Kështu që, ndoshta edhe që kjo mënyrë e... Spontanitetit, natyrshmëria... Plus është një matë ditë e djelë, nuk është ditë nga kune, të më thonë dhe qatë ditë ti nëse e non ora i shkon ati me nga kjesi, kom janë njëse honja me dvetat, atër aty ma mërmenja i shkon e tepërt. Kështu që po kom dëshirë mi alonë rrjedhës e misionit dhe dhejme tani, pra po thëmë, fajmë dhejtë, në ku do që shkoj që tashti për momentin, për shumë, ku do që mbjen, nuk ka qarë pa po për menë qefe kjo dy një. Është u bo si ligjë që unë ku ti diku, gjithë që shma për menë, dhe kjo është për mu një knatësi, halama a madhe kur vendosmëria një stënishe që visarit jetë atë, ju ka shpërbly me një emision të sukseshëm, do më thonë, edhe ata vetash e din që s'kan gabu. Unë e kur kom full me Gjerin, edhe kur Gjerin krejtën njojmë që unë shpeshtëm ka sens edhe është bager e në zanat saj. I pa ta thonë, nuk përkom të lashe punën, po përkom të lashe tashti rezultatin, apju mri për ashikimet e juja, se dhe ajo është tashti përgjithsi, dorën zemër. Nuk ka krejt veç hajtë danë televizion, edhe kryva misionin shkova në shpia, më dashtën, më këshuan, së më këshuan, jo, nëse ki pranu një rëll të cilin ta kanë besu, se i shkon ndrysh unë marën me një projekt, më thonë, e kom qëtë projekt, apë ma aprovoni, më thonë, hajtë më aprovo, mirë po jo, mas jo konë edhe zgjedhje e bordit, ajo është halama knaci për mu kur e din që s'kan gabu.
tani po përmend dhe po të ncove që po të pëlqen puna që bën në televizion. Po a e din o visar që puna në televizion t'i zbardh flokt? Po përqatohen e mas por, i kom hek flokt, tani o marë televizor. Jo, e vërtet t'ashti se pak unë gocë me lorikin. Unë nuk e kom besu që një emision t'lodhë që ashtu. T'absorbon shumë energji. Ja, nuk e kom pas idenë që një emision, e sidomos ju që e një live, unë ku e nisët, e që të shavetën thash, në ashtë apër që të nuk isha kuonë dhe fort e përgatit. Po, edhe Luriku, mendojmë prapë se live, edhe përse prezentus tjetë, është më lehet edhe më mirë. Unë e thash dhe kom të kundër të, në ashtë apër që të kom provu. Mirë po, unë e ma zdo emisioni, ta ashtë e më stëmë ma zdo, se në ashtë apër një 20% ka mundësi që kalën ma letë. Po, në 80% emisioneve, mas emisionit, unë e lodhjen që një në trup, shpesh ngucna me shokët e muzike, son dy darës ma reshti, ma e që ashtu nuk lodhna. Më të vërtet nuk lodhësh. Për pos, në ashtë atë më thonë, kjo lidhët me psiqik, sepse ti po i ki 8 misafir aty, dhe... Numëri madhi misafir. Përse cilin që ti e du bisedu, me andën e kisha mi pyta ashtë i dinën, për shemëll, për dhe sa të folë, Lëriku, për të njëtën kohë dush dhe Lërikit mi avnu veshin, se nuk bën. Edhe psikolog, dhe gjusi mirë, në këto sene për të lodhin. Edhe pse do më thonë, kora si ka pas emision dhe në 6 orë që ka zgjarë. Ta është 6 orë, më thonë drejten, veç manaj që shtu, 6 orë punë, adi. E lene mo këtë kohën dhe më këshyrë me majtë një farë balanci, se sigurisht që nuk hundësh më kohën i njëtë me të gjithë, po prapë se prapë më këpëm dëshirë që këtë ato rezet e emisionit më ranë personajën që kemi thirë. Edhe dej me tani pëm doku që jem okej. Pikërisht dhe ishat pysë, ndonë se jesh shumë pozitive dhe kalon i bukur në emision, a ke pas të lashem, ndo një mysafir në aspektin, jos më pëlqej pyetja, prite këtë pjesë, ose mos dvi, ose dvi, ose vonesa. Tash, në që pjesën dvi e mos dvi, unë e gjatë të përmendin Milotin, Miloti e koha të ngarkes, me gjithë e donën, të cilët i përshëndes shumë ku do që janë, e me këtë pjesë, une nuk mirëna. Nuk je lidhët drejt për drejt. Do më thonë lidhët, na vendosin, flasin, po ftesat i bën Miloti me donën, e këto gjanat vetëm ose pytëm ose nuk kom pas dhe e mërësët, për pas nështë ta ndo raste kur dikush për i mësafirve ka insistu që ta merë primatin e emisionit, aty e më duhet me një farë mirësielje ekstra se ishte në mosh, mi të regu që sigurisht që edhe ti keme pas hapsinën tonë, po sonë tonë ty nuk mujtë bëjë artist kërësorë. Artist kërësorë, sonë të është Filoni, unë e kom pas dëshime që në ti, sepse ja spjegon pëse qyshë. Mi për në gjithmonë shkojnë ato që me majtë një farë raporti që edhe i mësë mu prejkë. Nuk o letë, shumë është vërtet që nuk olet. Ndo, mështë janë në disponim të mirë. Po, në fundit prapë arrim një farë kompromisi, edhe dej me tani për shemëll, për mu ka qenë edhe një përparësi kur gjdo mësafir muna me o thonë, me plët gojen, e kanë përmen ato që një shumë rahat, e kanë përmen ato që kina full, shka kina dasht, që mos thëmë më kam thonë, sefte e kina pasë që ta, se e pi bjenë, për emisionet tjerë në ashtë ta pak pali dhe më... Po, jëmë shku këtë ka qëja që unë një malë dheqë emisionin, po nuk jëmë protagonisti sonte. Unë sonte jëmë vetëm një personë në shërbim të personajit, edhe, hajde, ta madhnojmë figurën. Shumica, dhe më thone, kanë prejtë qëta me knatësi, dhe halopë ma mirë që edhe publiku që e pipelqenë. Pra nëse bëjmë një komparacion nëse i vendosim në Peshore, thu se më shumë të lodhë emisioni se Dasma. Unë e thash, jo dej, po dy Dasma me garancë, unë i kry, pa u lodhë që shlodhëna me një emision. Oshtë, me të vërtet, është ngarkes. Oshtë ngarkes emisioni. Si do mësë kur moment të punë, i thotë mësafiri, shi bre se më doli një punë, së mund të vi. Edhe ka të drejt, po që të bësh, si e përbalë me këtë raste. Po, adi qysh, ekipa është shumë e mirë. Tash jena njës të nish, po flasëm për një produkt njës të nishit, nështë ta i bjen për livdojmë nërme veti, mi po më të vërtet ka shumë rëndësi ekipa. Unë e kom pas fatë që jëmë pjesë që asoj ekipe, edhe më të vërtet, soj përket që asaj sigurisht që unë e një,
Po nuk e një shënin, do më thonë, që ai stafi që përmenda Milotin me Donin, që me Donin që në fund fundit dut, ata me gjetë dishka. Edhe thjesht, ja dalin gjithë është interesant. Edhe sigurisht që te i mësët, po thëmë, në qatë aspekt, unë jem kursy shumë, por prapë se prapë nuk mund është, po thëmë, me qenë flegman, se ti nështë ta përgatit është për një personaj, edhe moment fundit, dush mu përgatit është për një personaj tjetër, por prapë se prapë, muzika mandej, po e bënd vetën, muzika live, dhe e për relakson e misionin, që me të vërtet, nëse kisha kalu këtë mision pa i falendru Artanin, Sejn edhe Nilen, nështë ta kisha bo gabim, jo nështë ta po sigurisht, edhe ata ka një barë shumë të madhe dhe i falendroj shumë për atë kontribut që japin, se edhe muzika mandej për relakson e misionin, kështu që po ki momente kër ja del, thash kër e ki ekipe në forte, unë që aty këm pas fatë. E keni edhe një ekipe cila di edhe të bëj humor, edhe personalisht quhesh për sensin e mirë të humorit. Kush është humoristi, ose si themi ne, po kjo ka konotacion negativ, pak po se themi me atë sens, kush është hajgaragjia më i madhë në ekipin të uj? Tash, kur jetë gjashtorë më bua dhe mësë më bua humor, se e zështë ku më ditë është ka përfundojmë, po aty jemi tash të përpës që kemi grupin në punës në WhatsApp, e kemi edhe grupin e hajgarëve. Aty ma aktivi jemi Beni, Gjeri dhe une. I kena do aty që rrinë dhe si shikus, po ata si ngucim, fërt. Mirë po në emision, më të vërtet, sidomos, kur fillon me kalu mas një orë dy, nëse nuk e kini... Benin, të ku e kemi. Po, Benin. Po, qëllë, Benin, mirë. Nëse nuk e kemi një batut momenti që të relaxon, në ashtë adhe të shtinë me keshë, në ashtë qajo keshë dhe të plan me hekë. E, në mesin tonë, unë jam, se dhja, jeti lërika, që në najgarë, du në vrua dhe unë e pakëse. Vesh misoj, me livdojt. Edhe ne kemi Benin e Kif, kështu që edhe ne s'kemi ngellë keqë për hajgare. Sigurisht folëm mjaftë, ndoshta për emision nuk mund të flasim e ndë, po desha të kalojnë një tim tjetër. Pa mëra. Sigurisht e ndi e një krenar që e një biri i të madhit, i Smet Peja, pa është vështirë të jesh. Unë e përpës jam krenar që e në biri i Smetit, jam krenar që e më dhe i birë Barijës. Pa tjetër se po. Do më thonë një qift që kanë sakrifikun ashta shumë për natë ko, po sa është vështirë me qenë djali i Smet Pejës, ta shënë vardhën nga cili kanë dhe mërë, se unë e shpesh e këthejnë humar ato që ka qenë një periudhë, ku kemi qenë dvegjel, ka qenë një periudhë dhe asaj kohë ku ka pas mungjes për shemëll qumshtit, ka pas mungjes nëse përpare kanë thonë faks është detergent i teshave, ka pas mungjes faksit, ka pas mungjes edhe tashtit ti si fëmija i Smetit që kishtë në gjëfësin Gjakovti nuk i ki pas këtë problem se për hatër të Smetit ata i bëshin dore zerva, i epshin babit edhe ti si fmi nuk i ki pas atë të lashë që moshatarët e mi kanë ditë me pritë në randë për qëmë, për shemëll, kanë ditë me pritë në randë për gjana që... Ti në luks. Unë e pun pas luks. Nëse shkojmë që ka që kjo aspekt o konë shumë mirë, shumë letë më konë djali i Smetit, po kur fillu me u formësu në profil, në identitet muzikor, e po ata mua bet me lërikon, nuk i mujtë mjë mush njerëzve synin në krati Smetit, se e ki pas një, shumë thonë, një gjigant në skenë, i cili, do më thonë, skenën e ka pushtu edhe pa zohë. Absolutisht, po. Ai babi ka pushtu skenën veç kërë ka dalë. E, kërë ka fillu dhe më këndu atër, aty o konë haos, mirë po, unë e gjithmonë, kërë kom shku në kratë babit, kur nuk e kom këqyrë babin si kolegë, e kom këqyrë si prindë. Edhe tash fillimet e mija, për shemëll, kur veç babi e kishtë pësu paralizën e parë, ishën sken me një njerë që mbeso fillimet ti e shku edhe ke riziku qashtë shumë sa që vegimi vlau është mjek edhe gjithmonë e ka pas një set të lasiksit me gjilpon, që në rast krizës me intervenu me njerë. Do më thonë, ti e shku në darsëm, tu më se dit, ako më të boqë ke edhe aki, se ishte 40 dit mas smujës babi ka që o që dhe ka këndu, do më thonë. Kjo është dishka që ma mërmene edhe mjekësia është shtirë me spjegu. Po vullneti ti, e aty na kina po babën gjithmonë si prind, jo si yll i skenes. Edhe ka qenë për mu normalisht ma let me përbalu që atë mos mushin e synit. Se une nuk isha ndarë në skenë për mja kalu babit, po isha ndarë në skenë me ndimu babin,
se babi veç ish ai që u lëpke. Mi po me kohën, sigurisht që qyshtasht dhe misioni tashtë më pëlqen, fillojnë apetitet me të ushtua dhe shishe vetën që, hajde, edhe prej 2004-tës më ndej pa ta vendosë me kalu pak edhe në solo, në fakt për 2002-tës më album, edhe më ndej që fillun edhe angazhimet dhe si visar. E për tash, tje djali i Smetit, edhe për që tash nuk e kom pa si konkurenca, për si person që duna me mujt, mirë po, me kohën, fillon ti me formu identitetin tonë dhe tash, gjithmon njerëzit presin dishka për mi Smetin. E valaj, mu për vje kesh tashti, që tashti që po thom këto, po shumë fështiro dikush me dalë për mi Smetin. Nashta, dhe me tashti, as ka pas, veç ku me ditë dhe so kanë më shku, e si babis, ma mërmene që mundet dikush me përbalu, kur moshën 82 vjeqare, kanë arë njerëzit prej Tiranës, enkas, me vetur, me marë, për na hengt vetin edhe me këthy. E me lërikun, mua betin e pata, kur më vetëshin shokë për para që shobat sa Ismet, normalisht në atë stilin e batutët e shak pare nuk për lëp, qysh me ta spigu dhe shak që shok, 80 vjeqare, 82, nuk është hala, dhe më thonë, nuk është në gjurë popullore, thonë miftjaj, për dikon, pse ka qenë zëti vetit e në moshën 82 vjet. Nuk është dorësu. E kështu që ato vështirësit muna mi të ceken qëta që jo, së mund është mi mërije, s'ka lidhja mu e mërije. S'ke të në tu, do më thonë asë njerë dhe një shprehije. Po, nuk mund është... Shpreja ka qenë vërtet i bekuar nga Zoti edhe për fundaj... Ama nuk mund është ti me hitë diku për me mërije dikon. Ti dush me hitë diku për me të regu vetën. Unë jam hinë qatë... Në qatë stil. Unë mendoj se zakonisht fëmijët njëherë duan të dëshmojnë të prindërit e tyre, pastaj ndoshta të tjerët. Unë për shembull, në raport me babin, më thash me më pa ndëgju babin, unë kisha përfunduar muzikë, kisha përfunduar profesion, po prapë po kthehen atë çajo, nëse veç dën me dal diku, jo vetëm në muzikë, në çdo lloj profesioni. Mos dil me atë mendimin ta kaloj çto. Dilma atë mendimin që ta tregoj vetën. Tash, ma mërmenja që edhe Ismet Peja, që hun Ismet Peja, nuk kanë mujt 100% njerëzve me e dashtë, se nuk është e mundun, me qëfar do ligji. Do më thonë, eksiston edhe një shtresë që nuk o kanë preferu dikon tjetër, se cili njerë je ka publikun e vetë. E që shëfiton të i publikun, e fiton të u tregu vetën, jo të imitu lërikun, për shemë. Kështu që për mu ka qenë që ajo që e ta shpëthëm edhe emisioni që dola diku ku kërkushën në farefis nuk e ka provu moderimin, që më thonë ta shkëdhe jo kësko ka maj mirë se filoni. Kështu që për me ndemtimin, mu më ka një mu me qenë djali Ismetit për një arsye. Se nëse nuk isha kënë djali Ismetit, nuk isha pas nevoj me punu që ka shumë për më mri dhe diku. Sepse gjithmonë jam duhet më punu trefishin, sepse kanë prit për i teje ma shumë, se je dili Smetit. Përgjegjësi më të madhe ke patur. Një kujtim të bukur me prindrit, ose cili është më i bukur i kujtim që të vjen në mend në këtë qas me prindrit? Po, udhimet kërë kemi bërë bashku, edhe udhimin e fundit kërë ishim detë bashku, atë e mojnë manë se nana ka qenë adhuru se ledzimit shumë, nana ka ledzu shumë, e babi ka pleçnia, nuk ishte edhe dërim edhe koncentrim me ledzu. Unë i ngusha, se do më thonë, ku pa të mshku që atë vjetë pushim bashk, i pa ta blet 3 libra, e në kasë tash edhe ledzon nana dhe une me bashk, po tash të ish halli me babin shumë, me babin se nuk gjojke për mbajtje dhe e ka pasat, ka të celke ku të nashike me libra dhe vesme vetë kërë keni e provimin edhe. A këtu keni mi kalu. Jënë kujtime me prind ki shumë, po sidomos ka funi, ki halau ma shumë kujtime se je ma, ki mundësi me qenë ma shumë, ke ko ma shumë ma najtë me tasë. Për shemë, kujnë a kundë vegjel, apo në dejnë rini, babi ka qenë qashtu e angazhun, që nuk kena mujtë me qenë bashkë, ama ka plesnia fillumë, me umle dhe ajo to kanë qenë, do më thonë, pëqaset matë mira, anjon e pëqatën e ka qenë, do më thonë, kur shku më ndetje dhe që i bëjke përshtypja ti që faktikisht e lamen plan dytë, ishë në pytje ledzimi,
e vike u celgë dhe ke kur keni provimin. Kur keni provimin. Ku bëhen dasmat më të mira dhe pse pikërisht në Gjakov? Pyetje tipike e Lorikos. Pani, jo, tashti, a dhe qysh, dorën zemër, në Gjakov dasma është institucion veti. Duhet me shku najherë me e provu. Ama dush me shku, më të vërtet, dhe nuk përdu me thonë që dasma tjera, se cila dasma tashti e ka marrë një farë tjetër frime. Qëta është dasma, për shumë se unë e majnë manë dasmen kër është bu edhe në bërë, edhe kër muzika ka qene ullën. Edhe njerëzit s'kan valzu, vë s'kan dëgju muzikë. Unë jam qatë generatë që e kom rrije dhe qatë lojtë dorsmës. Ta është dorsma është qëtër koncept. Ta është dorsma prej filimi, dhe më thonë, prej mledhës mësafirve, është krejtë ndryshës si që ka qenë. E ki, dhe më thonë, pritën me violina, me qelo, mledhën njerëzit hin të gjithë për njëherë. E Gjakova e ka një traditë të ndorsëm që e ka një farë remi. Edhe një këngëtar, edhe një këngëtar, nëse këndon në ndarsëm të Gjakovarve, po thamë, se në Gjakov ti mundesh më këndu, po të Gjakovarve, dush me qeni përgatitun me repertoar, me të vërtet, dishka ekstrem, se lypin shumë. Gjakov dush me dit jug, dush me dit Shqipnit mesme, dush me dit Lapqe, dush me dit Shkodrone, dush me dit Gjakovar, që ajo dhjet mo, mirë po edhe kam tja, mirë po, në Gjakov, detajet që ti përcelin mysafirt, besot zotit, unë e vetëm balafaqu, se unë vetëm kuon i ri, për mu për shemëll, ju ka pengu që pse unë nuk veshi pantolat shtofit, po veshi gjinsa në darsën. A me gjinsë shkon. Pse për shemëll, prom, o kuon darsë ma mirë, po pse Deli Smetit s'ka pas kravat vënune? Po po, jo, këto e në detajet që më të bërtet, unë jam balafaqu. A di që po më ndoj, se unë e di këtë gjithë, ashti... Se po i nxerim gjitha, po i themi, në gjdo tavolin, ndarësëm Gjakovës është nga një komision atje, komision vlerësus. Ato ekipit e gjithë shqiptarët, ato komisionet. Jo, unë e përdu më janis, shka përcelet artisti, se ti atë natje artisti në mramis. Po muzika kritikohet mësë shumë të ndasëm, përcelet pantolat, nëse si ki shtofit, edhe mundë si shokone e vakti me falta këtu, që ajo një, me shku pa ruftyrës edhe ajo ka qenë krim, kravat mësë më pasë. Tash, nëse i kalon të qëto trija, edhe dukjen, ti ki mu balafaqu nëse ki këtnu strofën e tretë, strofën e dytë, e strofën e dytë e ki gjithë strofë tretë. Edhe që kjo në Gjakov të përcelet. Edhe ma zhë dorës me Gjakovore, kanktarit une ja garantoj me jetë që kom i dhimë shpina njesër. Dhimë shpinës merë në dorës në Gjakovës. Se aty duhesh më koni përgatitën. Nuk mund është i aty mi kalu sofrën, për shemëll. A ke qenë shpejtit, është Gjakov? Po, më korrekë kërkohën darsma, po jo, më përthëm të ashti... Mi, pas ke pushu. Jo, nuk është ashti ajo frimë që shka qenë, mi po prapë se prapë jënë që ato elemente. Po zbet pak atmosferas, më duke ta, se dija ndikoj pandemija, po sikur... Ta ashti muna më thonë që pandemija dhe shtrajtia, mirë po kanë fillu njerëzit me bo darsma me numër më të vegjet Mirë, po prapë po ka. Në Gjakov, herë në fundit që isha ishte fantazi, dhe më thonë, me numër të amon, edhe në qytetet tjera, edhe në Maqedoni, mirë, po nuk është puna që është zbetë darsma. Kanë fillu, dhe më thonë, shijet kanë fillu me ndryshu. Tash... Trinë, cikur s'po i preferojnë shumë këtë dasmat e mëdha, me shumë një safer... Një, aja nuk po preferojnë, dy edhe stili muzikës. Tash, pëtërgoj drejton, ka fillu pak edhe një zhanër tjetër me hinë repertoarë dhe pëse jo. Unë nuk jam kundra, pëse mësë me hapë repertoarën, se nuk mundë është të më shku kretë jetën një tradit me pasë, evoluan një rjo. Sigur e të vëshon shijet. Kështu që unë e muna me thonë që Gjakova aman hala prej matën e darsmës që me të vërtet në ashtë adhe pëse jemi Gjakovës. Do shta neve në pëlqenë, është kretë relativit. Qashtu, unë e bukonë dhe qaja. Mirë po unë e vrej rendin, unë e vrej rendin. E ta pjus pak për mbjemrin, se prej Gjakove, peja. O, tregoj kërë basa i smet, kur i kam thënë, kanë ftu në një radio diku jashtë, në diaspore, dhe sa vazhdimisht a i prezentu si sa po tregon, peja, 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 një këntar nga peja, një këntar nga peja, kërë i thonë, fajt apë unë jem nga Gjakova. Ne, dhe më thonë, realisht rojt i kemi Dubovikit tepërm, është një fshat ofër strelësit. Faktikisht është fshati Jusuf Gërvalës.
edhe si fëmijë vogël, stërgjyshi jon, met pa prind, edhe merë dojan pej me rrit. Bile herë, ka shumë rrisht kërë kom pa dhe shpinë kërë ka pas ajdin peja, edhe punësot të një gjakovar, kërë të rritet, hinë shëgër të një gjakovar, një biznismen i gjakovës, në atë kohë që ka, së gjakovar, jonë kënë shpëndan me biznis, Abdurrahman Zhubi, edhe të rrit, e shef që nuk e ka kërkom. Edhe i thët vajzën e kom për martes, a prano shumë bëhë dhe ndër e jemi, tash. Nja këthi gazdës fjellën. Qyrë. Edhe e merë për njëse, dhe më thonë, vajzën Abdurrahman Zhubit, edhe zhvendosit stërgjyshin Gjakov, mirë po biznisin e manë me pej, shko e eja si ajdin peja. Dhe më thonë, stërgjyshi ka pas mundësi, thonë që dhe në dy e në ditë ka shku ka ardhë pej Gjakov me kalin atë kua me shaka ustu, edhe mandejna ka metë në bjem një peja. Aty linë gjyshi, baba mus, me vlazën, edhe mandej linë gjenerata e babës, dhe më thonë, me motër, me dë vlazën, mandej edhe ne, tash faktikisht dhe gjenerata tjetër me nipa. Kështu që kjo punë duhet më konë rrëth viteve 1900, sepse gjyshi më ka linë 1912. Tash sothë, djemë jonë konë përpoar, nuk e kam atë fashënimi, veç dhe më thonë, janë pytje për 100 vjetë që jemi në Gjakovë. Ta përmbyllim bisedën, a ne pse sa shumë të dëvë vol me Visarën. Ta përmbyllim bisedën, meqense po përmendet brezat me shotat tua që po rriten. Edhe shumë njerëz po dëgjoj tash po i thon vajzave të veta shotat e mia se e la Visarën këtu. E la si rregull. A ka shfaqur ndonjëra interesimin për muzikë? Dyjat janë shumë të interesuane për muzikë, edhe masi fillun me shfaqe interesimin, hajde thash, për të një më shku me na instrument. Edhe diteja pa të shku në qello, hera shkajnë violin. Po, filloj pandemija, filloj e mësimi online me Viber, e këto ishin vogla, tash une interpret jëm, po nuk jëm i shkollun në muzikë. Edhe kishte mundësi kur na e una pi profesorëve, lëfke, une me akordu instrumentin, dhe shaqërë, une muna me dit me vesh, a është i akordu, na jo veç me jun violinin me akordu, nuk e kom une let. Edhe e pashtë që edhe qika vira interesimi, edhe nuk kisha dëshirë imponim. Po. Anë këndim, janë dyat, sepse janë dhe aktive në shkollën ku janë Fajkonic, po pak ma tepër hera e shprej edhe, së tash une si bab, kur ti ves adi, për shama shakjeni qef, diteja e shfaq një farë simpatie për stomatologji, a diteja, e a hera ka ashtu për kanktore, shka duna më kryun, veç kanktore dhe me nuk dune, nuk kom. Po, si prind që jëm, shpesh kom thonë, mishty i shty, po një punim jo. Nëse kanë nevoj, mishty pëse jo, po. Se jënë fëmijë dhe normalisht që andrat e tënë, nëse unë mu i realizoj, ajo është se janë i maj bugur që mundet mu më ndodhë, thash. Po më thonë, shko, jo. Jo. Për të vazhdu pak atmosferën me disponim, kisha dash për fund do një Barcalet, në të regosh ose ndo një ndodhi interesante që të kanë dhullë qofë. Barcalet, grand të ashtë i publiku lëpë në Barcalet Gjakovës. Pa e dojë, pa. Ves po të përmëtoj, që kur të kemi dikën nga Drenica, do të i thamë një Barcalet për Drenica. Gjethë në ngucin që jo në thojnë tamashqar, jo... Unë e gjithë, jo. Janë komendet, janë komendet këtë, apo i të gjënë komendet? Po, komendet për ndëgjëj, po në... Se asini, ja. Përdojme, përdojme... Edhe visori e ka dëshmu vende. Unë e përdojme, jo, unë e gjithë edhe thëmë publikisht. Nuk jam një nga ta që mula me kategorizu vetën, sigurisht, dikush tjetër mundë në fortë për mu. Po, visorin si visar, nëse unë e qëto mu e blej diku ma lirë, Beso që shkoj e blej që atë ma lirë. S'kemi të shime. E nëso kjo, ta ma sharlëk, atërë, une nuk e di që shmi, spjegu edhe kamermonave. Mirë po, mës me blej që tonë, nuk e lo pa blej. Ekonomist. Ekonomist. E tash njona prej hajgarve që mundet mu lidhë me ato që mi umrau qefin edhe atëne që thanë sa sjeni, e të regojnë një rast, do më thonë humar, sigurisht, kur është ku Gjakovari me i bo analizat. Edhe kërja të regon ajo në laborator, sa kanë mi kushtu, dhe i thotë që më thonë, 250 euro, dhe Gjakovari thotë, bile i shola më delë najsan, adi. Mësi bëja analiza, e me dollë, shnoshë një 250 euro, kur
I thot për shembull iki 250 euro është analiza, thot ani okay veç inshallah bilem del diçka se për çka ka shpore më shkoj shpirt më thon s'kam kur gjë. 250 euro tha me Jack Daniel. Ka plotilla. Varsarita, faleminderit shumë sinqerisht na disponute dhe bisedimi vijoi shumë bukur, kënaqësi të bashkëbisedoj me ju. Dina, faleminderit shumë. Unë tash nuk po du më zgatë dhe fort, po më të vërtet është kënaqësi gjithmonë, se tash kom fillu më ndije dhe si në shpitonë, se edhe pse një muaj e gjysë, edhe pse një muaj e gjysë jemi në pauzë, të më thonë saj për këtë sezonës. Po të mundon emisioni, besoj. Ma merë mendja që po, se Benin e kemi këtu, Benin Grant, kam dhe thonë po. Edhe për mu ishte kënaqësi me kuonë sonte, dhe faleminderit shumë edhe prej Lorikut, edhe prej Dinës, edhe prej Nistenishit, prej Kretve, që na kanë përcel, e shpresoj që kanë pas kamë ndëgju. Unë ju kisha dëshiruar një verë të këndshme, me shumë shëndet edhe me shumë buzëqeshje. Edhe mos harroni, nesër është e mërkurë, ditë pazari në Prizren. E vërtet. Faleminderit shumë. Faleminderit Lori.